Gjykata kushtetuese ka pezulluar me shumicë votash vendimin e GKK-s për pezullimin e Belinda Ballukut dhe rikthen menjëherë në detyrë si zëvendës kryeministre dhe ministre infrastrukturës dhe energjisë deri në përfundimin e gjykimit, ndërsa masa për ndalimin jashtë vendit mbetet në fuqi. Ballukut i ndaluat dalja jashtë vendit, për sa kohë do të jetë nën hetim dhe me statusin e të pandehurës nga SPAK. Ndërkohë mësohet se po me shumicë votash, 5 gjyqtar kanë votuar pro pranimit të kërkesës së qeverisë, ndërsa 3 të tjerë kanë votuar kundër kalimit të çështjes për shqyrtim në seancë plenare publike. Në shqyrtimin e çështjes në themel, procesi që do të zhvillohet gjatë muajit janar, gjykata vendosi si datë 22 janarin 2026 ora 10:00, ku do të jenë të pranishëm SPAK, GKK-ja shkallës së parë, Kuvendi i Shqipërisë dhe Presidenti i Republikës. Deri në vendimin përfundimtar të gjykatës kushtetuese mbi vendimin e GKK-s për pezullimin, Belinda Balluku mund të rikthehet si numri 2 i qeverisë.